Me mira veta janë vrar tash nga makineria policore dhe ushtarake ruse. Unë propozoj që në emër të Kuvendit Republikës Kosovës, me që jemi në një vjetorin e luftës Ukrainës, të agresionit të paprovokuarës, të nderojmë të gjitha viktimat e luftës që e humbën jetën nga ky agresion i Rusisë. U kujtofshin gjithmonë ata që dhanë jetën për lirinë e Ukrainës, Kosova qëndron fuqishëm krah popullit të Ukrainës. Nuk kam kurfar dyshimi që populli i Ukrainës do ta fitojë këtë luftë të drejtë.